Ku kanë shkuar më shumë këto lek, pjesa më e madhe është për të degeneruar çështjen Çame. Unë besoj çështja Çame sot është në nivelin më të ulët të mundshëm. Është copëzuar, janë në krye persona të pabesueshëm, ndonjëherë dhe me probleme të shkuara penale, persona që blien dhe shiten, nuk dim se kush janë këta njerëz, dhe unë shoh që çështjen Çame as i pari dhe as i secili jep një teori vetë, se të gjitha këto teoritë se si mund të shërohet kjo janë të gabuara, nuk shoh një unifikim të këtyre çamve dhe një zgjidhje të problemit të tyre. Unë e shoh të shkatëruar. Unë besoj se këtu janë hedhur legët më të mëdha.